kompania Guna, e cila do të prodhojë të gjitha uniformat e shtetit shqiptar, duke filluar nga të gjitha uniformat e ushtrisë shqiptare. Në Shqipëri prodhohen uniforma për ushtrinë suedeze. Ushtria suedeze i prodhon uniformat e veta në Shqipëri, në një zonë rurale të Shqipërisë, në një manufakturë modeste. Ushtria suedeze. Dhe ndërkohë, shteti shqiptar rokanisej lart e poshtë me tendera, uniforma këtu, uniforma aty, kapelja e vogël, kapelja e madhe, këpuca e majtë, këpuca e djathtë, ba me bum në për prokurorira, e ba me bum në për kanale ankimimesh. Se erdhi italiani, erdhi gjermani, erdhi tjetri, as italian, as gjerman, as gjë. Gjitha lojra që përfundonin në turpe. Sot, ne kemi këtë kompani të përbashkët, e cila do të prodhojë uniformat për ne, për shtetin shqiptar, për ushtrinë shqiptare, për policinë shqiptare, për zjarfiksat, për policitë bashkiake dhe do të prodhojë uniforma edhe për ushtritë e tjera të NATO-s. Kanë filluar që tani kontaktet, sepse ne kemi krijuar një tradit në historinë e qepjes. Shqepjen e bënim kur merreshim me shtetin, qepjen kur merreshim privat. Tani jemi në tjetër fazë dhe